Masakër në Mazar-i Sharif në Afganistan me të paktën 10 viktima. Zyra e prokurorit të përgjithshëm është sulmuar nga disa persona të armatosur në qendrën e qytetit verior. Nga ky sulm u plagosën rreth 65 persona, ndërsa 10 kanë gjetur vdekjen. Mes atyre që humbën jetën janë dhe 5 oficerë të policisë së bashku me shefin e tyre, ndërsa 26 të lënduar janë zyrtarë të institucionit të prokurorisë. Prokurori është shpëtuar nga ndërhyrja e forcave të sigurisë së Afganistanit. Sulmuesit kanë qenë 4 persona të armatosur Taleban, të cilët kanë hyrë në prokurori me armë zjarri. Zëdhënësi i talebanëve Zabihullah Mujahid u shpreh për sulmin se është humbje e madhe për armikun e tyre dhe lufta vazhdon.